Kjo zonë që na kthen mbrapa në kohë kur gjenerat pas gjenerate kaluan kujtime të paharruara po shëndrohet në një qendër edhe më të veçantë përmes një projekti nga komuna e Ferizajt. Drejtori i zhvillimit ekonomik Balton Ndërkuti ka treguar se do të rregullohen shtigjet e ecjes, hapësirat që mund të shfrytëzohen për piknik, që të gjitha do ta bëjnë një ambient të përshtatshëm për të kaluar ditët me diell. Kjo pjesë do të thotë vendin në rëdime, mes në rëdimes dhe jezercit, është një vend që frekuentohet shumë nga qytetarët e komunës së Ferizajt, por edhe nga qytetarët nga komuna tjera, dhe duke pas parasysh që kjo zonë është edhe si hyrje zonës turistike të turizmit malor në komunën tonë, ku përfshihen edhe jezerci, kemi menduar që ta shëndrojmë një zonë ku do të investohet dhe do të jetë një vend shumë atraktiv për vizitor nga vendet e ndryshme. Në këtë pjesë, ku shumica qytetarëve tonë i kanë kujtimet më të mira, ne planifikojmë që ta rregullojmë të ketë ulse, veranda, shtigjet e ecjes, fusha sportive e kështu me radhë, që në një vikend një familje do të ishte një vend ideal që ata ta kalojnë këtë pjesë të ditës. Ne siç e dimë dhe tash po shohim që këtu vazhdimisht ka frekuentim, por në këtë gjendje që është kjo zonë nuk ofron kushtet mira, dhe pas investimeve që pritet të bën këtu, atëherë do të jetë një vend shumë i mirë për vizitor nga vendet të ndryshme. Ky projekt komunës do t'i kushtojë 200 afërsisht 300.000 euro. Akoma projekti nuk ka përfunduar, por ne planifikojmë që t'i ndajmë një shumë mjeteve diku në prej 200 deri në 300.000 euro për investim në këtë zonë, e cila do të qëndrohet në një zonë të mirë mbajtur, sepse po planifikojmë që mandej pas investimit ta kemi edhe një kompani e cila do ta mirëmbaj këtë zonë nga mbeturinat dhe dëmet që mund shkaktohen. Dhe kësisoj, do thotë kjo pjesë, duke pas parasysh që e ka dhe lumin në rëdime në mes, do t'jetë një zonë shumë atraktive, sepse do të trajtohet edhe shtrati i lumit, do të ketë edhe shtigje të ecjes, edhe do t'jetë një vend që do të ketë shumë pjesë ku nuk do të krijohet monotoni gjatë ditës, sepse ka shumë pjesë ku mund të miren me aktivitete ndryshme. Investimin si të domosdoshëm e konsideron zëvendës drejturi shkollës Gjon Sereqi Ylli Avdiu, pasi zakonshëm nxënësit i sillin në këtë vend për rekreacion. Është edhe domosdoshme, ka qenë edhe më herët, por ndoshta kanë kushtuar shumë faktorë dhe rrethana, por mirë është shumë që kanë marrë këtë iniciativë edhe uroj që sa më shpejt ta përmbyllin këtë projekt, sepse na lehtëson shumë punën. Se ne kemi shumë edhe organizime të ndryshme, pastaj edhe aktivitete jashtëkurrikulare, ku nxënësit ne duhet edhe t'i largojmë nga shkollët, i qesim pra në vende të ndryshme edhe do t'i lehtësimi madh, po të kishim një vend që na përshtatet në shumë aspekte dhe e përfundojmë ashtu siç kërkohet në përfundim aktivitetin. Lidhur me këtë projekt, komuna po ashtu me 7 qershor, duke filluar prej orës 10, do të mbajë diskutim publik për të pranuar sugjerimet e qytetarëve.